Momenti është për t'i prezentuar dy zonja që në historinë e muzikës shqipe emrat e tyre do të shkruhen me shkronja të arta, varësisht nga koha kur ato vepruan dhe i dhanë kësaj skene. Ishin dhe do të ngelen idhuj për shumë këngëtare femra shqiptare. Pra, të ndjekim sekuenca nga njëra zonjë. Të shohim tani një refren të zonjës Shajndere Bërlajolli Stafaj. Në skenë, zonjën Shajndere. Shanka nuk është sonte, besoj që ajo na i sjell të falat për mes arditit, sepse nuk është mirë me shëndet, dhe është zoti që Shanka për sërit na vjen këtu. Urdhë ardit në emër të mamit. Zonja Violeta, na thoni ca fjalë, si ta krahasoni skenën atëhershme me skenën e sotme, si ndjeshit sonte? Sonte jem shumë e gëzume, njerë se erdhët si më respektuk të televizionin shqiptar, 21-shi, por nisem edhe për Amerikë, se e kam vajzën dhe djalin atje, jem e gëzume shumë. Na vjen mirë pra që na kemë dëruar. Faleminderit shumë dhe do të harroj asë njerë, deri sa të vdes. Atër Grand Prix dhe Best Staffi ju dëshiron në rrugëtim të mbarë. Faleminderit, faleminderit shumë. Urim e zonjë, unë sigurisht nuk do të dalë prej skenës pa thënë disa fjalë, do t'i përcjelli fjalët e zonjës Shajndere, cila është una ndjek drejt përse drejt në këto momente, edhe Ceku edhe Avniu, do me thonë arsyen e mos pranisë së saj sonte këtu në sallë, po ajo është me neve sigurisht, edhe po jo përcjelli të falat e Shajnderes, që pa dyshim ju uron shumë sukses në edicionin e radhës, edhe sinqerisht, i lumë televizionit 21, si qdo herë, si qdo herë që ka ditë mënyrë briljante, me i vlerësu artistët, kolosët e artit të mirëfillt të muzikës shqiptare, mesin e së cilve është pa dyshim dhe zonja Shajndere. Mos ta zgjasë më tepër, faleminderit shumë për këtë çmim dhe për zonjën dhe për familjen tonë, kjo do të thotë shumë, dhe do të largohem duke i përshëndet edhe njëherë 2007 qëndri musliun dhe ndrit musliun të cilt realizuan, do me thonë, sekvencat e klipit tim në prapavinës fond. Ju faleminderit dhe shumë konsiderat për të gjithë ju. Faleminderit.